Jej, përshëndetje gjithëve, sot jemi video 3, sot jemi me Wish Per Challenge, që keni parë të thumbnail-it e titulli. E di këtë si sfida bë, si challenge, që do bëjmë sot? Do vëmë kufje? Do qëmë muzik? Edhe... Do t'a jemë pa e dëgjuar dhafin, vetëm me lëvizjen e buzëve. Dua sa më shumë like, sa më shumë subscribe të kjo video, sepse janë video shumë të bukura. Edhe se shpejt i vini edhe vlogu, si që kam e thënë tek videot e tjera. Për që bëni sa më shumë like, sa më shumë subscribe, follow në Instagram edhe qofë se ne gjejmë fjallën. Se qëfar fjallë po na thot duke dëgjuar muzik, do fitojmë ka 50 euro. Kryshe, do atë butonit subscribe që për theni. Thuj, bërni sa më shumë subscribe e thuj. Bërni subscribe. Oke, do njësi me vit me të parën dani. I ke gjithë të fjallit që të më thuash apë? Ti vë kufjet apë do flasë unë, asë s'pët marrëvesh? Jo, ti do bërësh kufjet. Oke. Edhe që muzikën? Do e thuash fjallit njërë të të kamera, oke? Mouse. Unë jëmë vinë nga e ardhëmja dhe do t'ju thoja që po vinë një super vlog të kanali Danieli TV. Që që bëni like dhe subscribe. Bëni like dhe subscribe. Mushe një këtë vetë me komende këtë video edhe thoni që e dua vlogun se dua vlogun. Qa budal jam, më pragu më dhe të video. Mouse. Eh? Mouse. Po t'gjoj, klika. Opa, ha, qa the? Mouse. Eh? Mouse. What? Qa s'tova? Mouse. Eh? Mouse. Miush. Mouse. Ba, brabus. Qa? Mouse. Qa përdova? Mouse. Ha? Mouse. Taus. Qa në të thënë taus? Mouse. Mouse është? A. Po shqyrë pra gjigji. Gjigji se po të gjojë aglika. Ne se s'ka gjithë. Je gati ta të gjosh? Je gati apo jo? Po. Në të gjonë? E? Oke, s'ka gjithë. Fjalla e parë është lavatriqe. Lavatriqe. E? Ta rrështë! Lavatriqe. E? Lavatrice. E gjepi! Gjigi, bravo! Ishte lavatrice? Po! Okej, se harruam herën e parë. E fituar 50 qepi, edhe i 50 qepi. Bravo, Gjigi. Hajde, ta ne kam razën unë, për ta njës muzikën? Okej, gati. Tu e fjallën atyje për da gjesh? Joystick. Ha? Joystick! What the fuck? Që pësua? Joystick. Ha? Joystick. Ha? Joystick. Qa gjo? Zatë sve kuptoj. Joystick. Joystick. Goj. Joystick. Qa pësua dha? Joystick. Pamerik. Joystick. Edhe njerë. Joystick. Ha? Si të? Joystick. Edhe një herë. Joystick. Prap. Joystick. Ti thua Jojo, pas të nuk e kuptu qa pa thua. Joystick. Joy... Ma thua prap, joy? Joystick. Së po të kuptoj. Joystick. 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 Më bërë e lëmë shtë anë, ma fillu i herë. Joystick. E, se di gjova të anë, se marim muzika. Na, nuk qëhet, vaj e lërë shumba. E, ishte joystick. Te. Ja, po nuk i për di gjoj, jam duke si kur thoshe joystick. Prill. Prill. Krete. Prill. E? Prill. Pir. Ok, thashtë edhe një latë tjetër? E? Prill. Pir. Qa? Pir. Qa sh... Po thot pir, po jo. Pirt. Jo, po pjerët. A, pjerë. Te kuptoj. Jo. E? Prill. Prit. Prill. Prir. Prill. Prit. Prill. Pri. Prill.
Pir. Se më duket kur thot pir, më duket si lav tjetër. Prill. Pir. Jo, prill. Pirt. Prill. Pir. Prill. Prir. Prill. Priv. Prill. Pir. Janar, shkurt, mars, prill. Happy birthday to you. Prill. Pirt. Prill. Pirt. Prill. Pirt. Prill. Pirt. Prill. Pirt. Prill. Pir. Pir, tu e thash unë. U dërdove? Okej, ishim me tjetër. Prill. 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 E di çfarë thon prill? Si thua janar, shkurt, mars, prill? Lek. Ha. Lek. Ha? Lek. Sa? Lek. Bike. Lek. Sa? Lek. Nat. Lek. Ha? Lek. Sa? Lek. S'po dëgjoj. Lek. Sa? Lek. S'po kuptoj. Lek. E shkruaj. Lek. E shkruaj që po thuash fjalë. Lek. Lek. A the lek. Humba prap vari lesht. Na. Ike in order. La dollap. E. Dollap. E. Dollap. Dollap. Ike, na. Ike pirdo. Computri. E the? Computri. Ha? Computri. Në shafe? Computri. Në pomshan mua s'pët kuptoj. Kompjutri. Fare s'po ku t'gjoj. As po kuptoj gjë. Kompjutri. Kysh? Kompjutri. Pomp? Kompjutri. Pompe, qa po thua? Kompjutri. Plem? Kompjutri. Po vëllam, po thëm fjallë qkutër është tjere gjatë. Ma thë i prap. Kompjutri. Po s'ta uj. Kompjutri. Po e... Qa ishte? Kompjutri! Kjo se ka përqyru ka video, bërni like e subscribe dhe follow në Instagram, që do në kjo të dhe video tjera, bërni sa më shumë like dhe do vim me video tjera as TikTok, që një ki që të thuash... Që të si fërni? Një pashmë.